E ndërsa në lidhje telefonike i themi mirëmëngjes tani Zaçe Islamit. Mirëmëngjes profesor. Mirëmëngjes, përshëndetje. Faleminderit që u riktheva në kontaktin e mëngjesit. Edhe profesor, si fillim për të gjithë ne kemi diskutuar dhe kemi bërë një bisedë të parë pra, sa i takon Covid-19 teorive të konspiracionit në konvështrimin ton. Por çfarë në konvështrimin tuaj për ta sjell edhe një herë në vëmendje, çfarë mendoni për Covid-19? Çfarë është koronavirusi? Është quajtur pandemi që nga ana tjetër për 2 muaj radhë azi ka gjunjëzuar ekonominë, turizmin, ka gjunjëzuar të gjitha vendet të botës, jo vetëm në Shqipëri. Si jo, kjo është shpikja më djallëzore dhe mashtrimi më i madh që është bërë në historinë e njerëzimit gjithë globit. Korona-19 së gjithë tjetër vetë një grip si gjithë gripërat e tjerë. Dhe nuk ishte fare e nevojshme që të bëj kjo karantin, kjo izolim, kjo shkatrim i ekonomis, dëm kjo panik i jashtëzakonshëm që është futur në gjithë popullsinë e botës, se nuk është vetëm tek neve, për jeshtë të sërtetës. Qështja është që tek neve zmadhua shumë herë më tepër nga që duhej dhe u të kaluan të gjitha masat që kanë marrë vëndet e tjera, sepse është e pa mundur që të nëzirë, e pa justifikushme, që të nëzirë është autoblindat me mitralozë me vete, për të tërmu përfusin se jemi në luft, në cilën luft. Praktikisht që është një luft imaginare, është e sajuar, është artificiale, dhe ai i rrezik që thuhet nga koronavirusi nuk ekziston, po e them me të madhe dhe ta gjithë gjithë qytetarët. Është mashtrim për të gjunjëzuar të gjithë botën dhe për ta sjellë botën në një dorë të vetme. Gjithë problemi këtu është, nuk është se është smur njëri apo tjetri dhe do smuren gjithë. Se në fund të fundit, deri më sot, të gjitha spitalet e botës kanë pasur pavione të veçanta të sëmundjeve infektive, në të cilët izoloheshin njerëzit e smur. Ndërsa me këtë rast nuk ndodhi kjo, po u izoluan gjithë popujt. Përse do izolohet e shëndoshi kur nuk ka asë një problem? Nuk ka asë një problem. Profesor, unë kam përshtypjen që edhe këto shifra që na jepet nuk janë rastësi, a? Mund të absolutisht që shifra në të gjithë botën me sa di unë mashtrohen apo luajnë pra me shifra të gjithë. Por të pak sën, vdekje kemi patur dhe këtë nuk e mohojmë dot. Të infektuar kemi patur. Më falë një minutë. Edhe nuk kanë qenë vetëm nga mosha e tretë, kanë qenë dhe fatkeqësisht jo në Shqipëri, por në vende të tjera kanë qenë dhe mosha e re, e cila është kontaminuar me COVID-19 dhe pastaj ka humbur betejën. Me çfarë dëgjojmë dhe me çfarë lajme na vijnë, jo më lart, por nga dy vendet tona fqinj, Itali dhe Greqi. Ka pasur mashtrimet e jashtëzakonshme të llaktarshme në lidhje me të smurit edhe me të vdekurit. Nuk është asë pak e vërtet që kanë vdekur të tërë si që të vetë nga koronavirusi. Madje në Itali, në 6-59 veta ishin këshë vdekur nga të mundit tjera dhe të njëri që jetë virusi i COVID-19. Janë mashtrime të qëllimshme. Janë të qëllimshme. Këse ku do arrinë, e dinë ata që i kanë nisur. Ne dimë këtë që e pare punësin, vaksin për viruset nuk ka, dhe ne për këtë dorëm dhe protestuam. Pikërisht, këtë dua të ndale. Mbaroi karantina dhe gjithë qytetarët tani më kanë të drejtë të dalin pa fash orari. Ndërsa ju jeni mbledhur në një organizim me 10 aktivistë në një protest para 2 ditësh dhe duke i mshuar fort faktit që rriti 5G është i gabuar në Shqipëri, ndërsa vaksina e COVID-19 nuk duhet të bërë në vendin tonë, të paktën këtu jetojmë dhe për Shqipërinë do flasim. Cila ka qenë ideja e kësaj proteste? Ti marrim një nga një. Cila ka qenë ideja e kësaj proteste, profesor? Ja, do t'ja them unë. Dihet që do e marrim nga 5G-ja një. Pikërisht. Dihet që 5G-ja në për temat e pengojnë dhe e ndalojnë për hapjen e valve të 5G. Ju lutem, dilni në bulevardin dëshmorët e kombit. Shikojni të tëra pishat, papër jashtim janë qetur, janë bërë balaboks,
po të përdoj një fjallë kështu, dhe vjen në vetëm 5 degë në maj, dhe gjitha degë dhe tjera si që ishën të përha, po e në prerë. Që do thotë kjo? Kështë një fakt që do thotë që bëjnë gati vëndin trasejë si thuash, që të përhapen vajte 5 gës pa problem. Janë vendosur antenat e 5 gës gjitha ndej, po shqiptarët nuk i shohin dhe media nuk thot asë një gjë. Do me thënë 5 gëja në Shqipëri nuk do futet, po është futur tani më. Është futur, jo do futet. Jo, jo, është futur. Janë instaluar antenat të kullat binjake, të vila e, të piramida e... Profesor, ta shpjegojmë për gjithë dëgjuesi që mbase nuk e kanë idenë fare se çfarë është 5G-ja. Çfarë është 5G-ja, thet? Si mbas specialistëve, unë nuk jam specialist për 5G. Në informacionin që ke, se përderisa ju keni dalë në protestë, domethënë informacioni është i madh tek ju. Patjetër, nga informacionet që kemi, 5G-ja ka një frekuencë të tillë që është vrashtare veçanërisht për moshat e treta. Pra, ndikon jashtë zakonisht keq tek gjëra të gjalla, tek gjallesat. Por jo vetëm tek moshat e treta. Tek të gjithë ndikon kjo frekuencë kaq e lartë, kaq e dëmshme për trurin e njeriut dhe për zemrën e njeriut. Megjithatë, neve nuk na pyet njeri, nuk na pyeti a kryeministri kur i reklamoi në tetor të vitit kaluar bashkë me ata të Vodafonit reklamuan 5G-n, na e bën sikur ishte diçka e shkëlqyer. Specialistët në gjithë botën thonë që 5G është e dëmshme. Praktikisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e lejojnë 5G-n. Në Wuhan të Kinës u mbyllën më një herë, bllokuan antenat 5G sepse ishin shkaktarë themelor kryesor të vdekjes së njerëzve. Tani me këto informacione që kemi, na thonë të gjithë specialistët që është e dëmshme për shëndetin e njerëzit. Ka për parësi në drejtim të shpejtësisë komunikimit, por neve nuk na ka ardhur në një e ke që e marrën këtë shpejtësia. Zoti Zaçe Islami, ju thatë pak më larë që nuk ju pyetën, nuk do ju pyesin, neve nuk na pyetën, e kështu me radhë. Po atëherë pse dolët në këtë protest? Pse u organizua kjo protest? Ne, ajo është alfa e protestave tona. Alfa, që do të thotë? Që do thot, protestat që do vinë do jenë shumë të fuqishme dhe me pjesëmarrje shumë të gjerë, sepse dal nga dal, me gjithë se me vonesh, popullin dhe gjithë popullit tjerë, po veçanërisht pratë për neve, po e kuptojmë që po na bëhet një mega mashtrim i jashtëzakonshëm. Ska asnjë arsye që ne të vaksinohemi, sepse po thonë që do vaksinohemi, që vetë vaksina. Po. Deri tani, ka të reguar praktika që ato vaksina janë vdekje pruse, janë vrasse, janë sterilizuse për femrat, janë sjellin impotentën tek meshkujt, pra për pasoj reduktimin e popullsis, që do thot shqojnë uj në teorin e kill, jo bill, po kill gejqit, që të reduktohet 15% e popullsis botërore. Këto janë situash justifikime për të realizuar teorinë e tyre dhe objektivat e iluminatit dhe të masonëve pa dhe t'i quajnë konspirative. Në fakt, konspiracioni nuk e bëjnë ne që denonsojmë këto. Konspiracioni e bëjnë ata që në përmjet këtyre mashtrimeve të vaksinave duen që të vrasin një pjesë të mirë të popullsisë. Bill Gates i ka deklaruar fare hapur. E kuptoj. Profesor, ndërkohë shumë vende të botës, SBA-ja, Austria, ka qenë Kina, Franca, shumë vende të botës njëkohësisht po punojnë për të gjetur këtë vaksinën. Nuk ka vaksinë, pra, shkencërisht nuk ka vaksinë. Pse nuk ka vaksinë? Në këtë special, nuk ka, nuk mund të bëhet, sepse virusi ai është rënë, nuk është rënë, varet nga përbërja që ka qeliza e këtij virusi. Atë çfarë janë? Çfarë janë në konvërtimin tënd gjithmonë në informacionin që ke? Çfarë janë gjithë këto lajme që po na servirin? Kina po bën gati vaksinën, SBA-ja po bën gati vaksinën. Testohen 45 vullnetar për vaksinën e re në SBA. Çfarë? Unë jam personi që kam tjetër prapë fitet për Covid-19 për vaksinën. Më thuaj. Tani, këtë vaksin e bëjnë ata që kërkojnë që të rrinë objektivin që ka Bill Gatesi për të reduktuar 15% të popullsisë botërore. Kjo është e pa diskutueshme sepse ka thënë, kushdo mund ta shikojë në internet Bill Gatesin,
që ka për fjalë, ndërpo mund shikoj me deklaratën e tij të vitit 2015 që mund të shkëpëj një epidemi që të mbash miliona njerëz. Në dinte ai hodhi fall, se deri atëherë nuk ishte diskutuar fare. Pra janë veprimet e qëllimshme për të realizuar ato objektiva që kanë vënë ata qeveria e padukme. Që qeveri sot botën, që duan të gjithë pushtetin e gjithë botën të kalojnë në indor, dhe këtë e arrinë në përmjet shkëtërimit e ekonomive të gjithë botës dhe kërësish betë fjallë për Evropën, sëpse dëmet që kanë, janë shkaktuar deri tani nga kjo karantin janë kolosale, që duan vite që të riparohen. Imagino shtetet e mbradhe të fuqishme, do shikojmë, unë nuk duat të bëj Kasandrën, por mbajni mend ta dëgjojnë dhe dëgjuesit tuaj që do shpërthejnë kriza e urisë në Shqipëri. Në fakt me këtë mbyllje, me këtë izolim që po bëjnë. Në fakt në këndvështrimin tim kriza e urisë ka qenë gjithmonë profesor dhe kam përshtypjen që ju e dini shumë mirë. Jo, jo, ka krizë dhe krizë. Ka krizë që ka njerëz të varfër, ka dhe krizë që të mos ketë bukë në supermarket apo në furt bukës. E kuptoj. Dhe patkeqësisht neve kjo qeveri aty po na çon. Nuk e di ku duan të dalin. Saktësisht tani që bisedojmë bashkë, televizioni në titra thot Austria ka hapur kufit me gjitha shtetet e Evropës me përjashtim të Italisë. Pra dhe në Itali të vdekurit ishin mashtrim, ishin mashtrim dhe super mashtrim. Dalin në këto portalet, meri qikojni në rete sociale që kanë futur arkivol me zhavor në vënd të vdekurve. Dhe nuk i lejojnë të japin arkivolit, të s'ka gjë bënda. Po, duke reklamuar se kur ka vdekur nga koronavirusi. Pra një tmerr dhe një panik që u futet njerëzve për të mbajtur të trembur, të shtrënguar situatë që të rinë të vdekin uria aty në shtëpi, urdhë. Profesor, zëm për momentin e zëm që ajo vaksina shumë përfolur doli për të gjithë qytetarët. Mbriti edhe në Shqipëri. Ne nuk do ta bëj. Pse nuk do ta bëj? Nuk do ta bëjmë sepse nuk duam të vdesim si mini laboratori. Ju e tha edhe pak më parë, po cilat janë rrezikët në këndvështrimin tënd edhe bazuar në ky? Sepse është e rëndësishme t'i themi dëgjuesve dhe që bazoheni në këtë dhe nxjerrni këtë përfundim, apo jo, në këndvështrimin tënd. Ja do t'ju them. Nga që marrim nga që thonë specialistët që kanë analizuar përbërjen e këtyre vaksinave, një disë elementëve të tjerë që janë futur në këto vaksina, është futur dhe mërkurë, këse zhiva. Do më thotë ndo kush qëfar kuron zhiva në të kupin e njeriut. Nga e keni këto informaciona, profesor? Po, specialistë që merën me këtë punë, këtë personë në internet, nuk e them unë. Unë kam mjekë, asë ka bërë analizë në vaksinave. Pikërish. Por këto vaksina, këtë përmbajtë ke kanë si pas specialistëve, gjithë që e tha në mënyrë të qarë shpare Alfred Sako pardje në protest, po futin element të rënd, metale të rënda, dhe fakte që deri para të rjetë që tutin në 100.000 banor këtim një të smur një lindje me autizm, sot ka rritur një lindje në 450 një tjetë autik dhe të vëj tek një në 27 vetë dhe që vinë, dhe do arri puna që në dy veta një të lindi autik. Kjo kërë nga vaksinat, po kërë nga hiqi. Dhe është vërtetuar dhe një tjetër. është vërtetuar që me kancer janë prekur të gjithë ata njerës që kanë bërë këtëve vaksinas. Nuk janë prekur njerës që kanë bërë vaksinat nga kanceri. E kuptoj. Pra, këto fakte janë të tëra që të qënë atje. Natyrisht, e vërtet atë dihet, që të themi gjërat, laboratorët shkencor botëror i din, por industria farmaceutike do që të shesi atë që prodhon për të vullur nivelin e popullsisë që thamë dhe që është programuar për e tyre. Unë duhet të teksoj këtë gjë dhe që them dëgjusëve tuaj. Pikërisht. Të dashur vëllezër dhe motra, mos pranoni në asnjë mënyrë që të vdiqni si kartë e laboratori. Dilni në rrugë, testoni kundër karantinës dhe kundër vaksinës. Janë dy elementë edhe në antenave dhe rrjetit 5G. Mos pranonin telefonat tuaj dhe sinjalin me fuqi 5G. Hidhni një post smartphone-et, me bani një telefon të tjesht, se nuk me gjën gjë dhe post pam ato
Çudira që jep ai smartphone. Pra, në protest kundër vaksinës, në protest në mbrojtje të jetës, në protest në mbrojtje të lirisë dhe drejta e njeriu, sepse praktikisht sot që bisedojmë bashk, nuk kemi asë shtet, shtet kemi, po nuk kemi asë li, asë kushtetut, asë drejta njerëzore. Edhe pikërisht... Nuk kemi gjukatë lartë, nuk kemi gjukatë kushtetuse, nuk kemi kushtetut fare Ka lezet, profesor, më të veçantët në gjithë botën. Ne jemi. Profesor, Zaçe Islami, duhet të ndaj... Si jemi të veçantët, të keni gabim, janë ngritur në protest të gjithë njerëzit, më rishikojnë të në këtë kjetë e një takë, për nuk... Jo, këtu nuk më vetë vesë në gjithë në këtë kjetë. Po pikërish pra... Unë ka informacion cakë se njof ndje kanalet greke dhe janë ngritur në protest atje të zakonsh me qytetarë greke. Pikërish pra, këtu e kisha fjallën, sepse këtu shëndron veçantia, sepse ne dalim në protest, po edhe pse dalim në protest, si 5 veta, si 20 veta, si 200 persona, prap nuk bëhet asgjë në fund të ditës. Sepse ju vetë thatë, sepse ju vetë thatë që ne nuk dëgjohemi, nuk në dëgjohet fjala. Rjeti 5G është vënë në Shqipëri. Nuk dëgjohemi sepse nuk jemi ngritur si që duhet të ngrihemi. Sepse po të ngrihemi si që duhet të ngrihemi, jo 5G që nuk jetë aty, por i vendosën kushtetuta, i vendosën të drejtat njerëzore, i vendosën të drejtat e lirit njerëzore, të cilat janë shkelur totalisht tani dhe nuk ekzistojnë më, nuk ekzistojnë më, po që për një gjë jam i bindur. E vërtet, e vërtet. Që kur të vejë si kanë palë, pulli do të jetë. E vërtet, e vërtet, dhe shpresoj shumë që kjo protesta që ne të gjithë pak nga pak bëjmë në rrjetet sociale, protestojmë si duket vetëm në rrjetet sociale Facebook, të ta lëmë Facebookun dhe absolutisht që të çojmë zërin e lirë, pse jo? Për gjitha pak najsi që kemi, ashtu si kur se keni bërë ju, që ju përgëzoj shumë. Ne do ta bëjmë... Si do vijoj? Si do vijoj? Pyetja e fundit, si do vijoj kjo protest? Ju e tha dhe pak më lartë, po ndonjë datë, ndonjë ditë të saktuar, ndonjë mendim se si e keni organizuar? Kemi lënë. Nuk keni lënë. Nuk kemi lënë. Po, ja, do ta them sepse. Ne presim e kemi në kryeministit. I cili të tani në kakën, ka një qytet, ka një kujon, ka një kështë. Se një fare, kështë e vetëm një rakacoli edhe vetë kërë. Kemi dhe një pipero, një rjedhur nga trut e kokës që ju futja i paniku njëzve, mësëm se kush do tjetër, dhe ajo për një penalisht për të punë, zonjush, ju lutem, ju garantoj që pipero nuk ka bërë punë e mjekut që duhet bëjë, por ka bërë punë e mjekëve Gjerman dhe nazizmit. Pa futur të merë dhe tortur të kënjëzit, panik, pa justifikuar. Urdoni, shikojni situatën në Shqipëri. I kemi, apo që kemi 35, 36, dhe ku që ishin në smunet tjera me në qifë të mundet të tjera. E këpta. Pra, a ishë përgjegjës kërësor për paniku që të futu këtu. Ndësa, të gjitha vetëmet e tjera dhe venimet e tjera që ka marrë kërën ministri, më kokës të ishte ashtu i do qefi, se këmi të bëjmë një njerit të përësisht të papërgjeshëm, është i papërgjeshëm, për e përsoj, nuk ka kuptuar koma që është kryeministë shtetit dhe nuk është një e tram që mund të bëjë aventura në për ato metodët e Parisit. Shpresoj që ta kuptoj një ditë, profesori Dashur, unë ty të uroj shëndet, edhe gjithë të mirat, pa që faleminderit që bërë pjesë e kontaktit të mëngjesit. Edhe unë ju falenderoj juve për mundësinë që më dhatë dhe ju bëj thirrje edhe nga këj moment e tute dhe vazhimisht që popullit t'i bëni t'i hapni sytë sepse jemi media që dëgjohim shumë. Kam dhe një vrejtje tjetër që jashtë Tiranës në mbërdhese të mos kur se u lëvis shumë me vështirësi e kap radio në tuaj, nuk e di se si do bëni për të shtuar antena, për të shtuar sinjalin dhe një jugë të Shqipërisë që mbi zotërën radio të greke. Këtë gjë e kam thjesht për radinë e radio të tuaj dhe për biznesmenët që mbajnë atë këtë mjetë të shkëqyër propagande të informacioni në fuqi. Falimderit shumë, profesor. Gjithë mirat, shëndet, falimderit dhe njëherë.